Fasada e bashkisë Shkodër u kthye në një spektakël dritash dhe ngjyrash, shoqëruar me muzikë që përmbylli natën e parë të karnavaleve. Fëmijë të rinj, por edhe shumë qytetarë, shijuan në shesh pikturat, videot të ndërthurura me dritat përmes projeksionit në fasadën e godinës së bashkisë, Monument Kultura. Shumë bukur, u gnaqa, më pëlqej çdo gjë. Çe të pëlqej më shumë? E dritat, që mora maskat më në bashki, që vizatova një mask, u gnaqa shumë. Qyrat, atmosfera. Që kia të dorë në bëjtë? Jam veshur si një princesh. Sonte ishte një nërnetet më të bukra, që ka pas në herë Shkodra. Që më kërë? Qe të pëlqej? Dritat, edhe gjëra tjera. Shumë bukur, më pëlqej shumë. Kam bërë foto me këta personazhet e karnavaleve. Drejtuesja politike në Shkodër e Partisë Socialiste, Elisa Spiropali dhe prefektja e qarkut Shkodër, Majlinda Angoni, ishin të pranishme në festën e karnavaleve, ndërsa thanë se qyteti shkëlqen më shumë se kur me maskat dhe kostumet tradicionale. Fantastike, një atmosferë e bukur, qytetari që në Shkodër mund ta gjesh kaq të gjallë, kaq prezente, kaq pesëmarrëse, dhe bashkia ka bërë një punë fantastike sonte. Bëjmë thirrje të gjithëve të vinë ta vizitojnë Shkodrën. Shijova, është dita sot ose sot kur për me shiju këtë atmosferë. Një prefekte shumë e bukur sonte. Faleminderit, mendova se s'po njihni sonte. Prap ju jeni shumë të konstruar. Çfarë është kjo veshje në fakt? Sa të rëndësishme janë për Shkodrën? Dim që Shkodra ka lidhje të ngushta me Venecën dhe karnevalet e para kanë ardhur nga Idromenoja për në Shkodër. Dhe kjo veshje signifikon maskimin në një ditë për mesjell atmosferë edhe një ditë të mos jemi vetvetja. Festa e karnavaleve vijon edhe gjatë të shtunës, ndërsa do të kulmoj të dielën me karvanin e artistëve të humorit dhe djegjen e dordolecit.